Letonia është tashmë shteti 18 që do t'i bashkohet Eurozonës në përdorimin e monedhës së përbashkët euro. Natën e ndërrimit të viteve në mesnatë, fishekzjarret e shumtë kanë përshëndetur jo vetëm mbrërritjen e vitit të ri 2014, por gjithashtu 2 milion banorë të shtetit Baltik janë bërë pjesë e Eurozonës, duke i thënë kështu lam të mirë monedhës kombëtare latë të vendosur në vitin 1993, monedhë e cila në atë kohë zëvendësoi rublën e epokës sovjetike. Për integrimin e Letonisë, presidenti i Komisionit Europian, José Manuel Barroso, ishte shprehur se ky ishte një eveniment i rëndësishëm, jo vetëm për Letoninë, por edhe për vetë Eurozonën, e cila është e stabilizuar, tërheqëse dhe e hapur për anëtarët e rinj. Por kjo gjë ka shfaqur dhe dyshimet e para tek qytetarët, të cilët janë të preokupuar për një rritje të mundshme të çmimeve dhe të humbjes së sovranitetit të vendit.